Rënja e 5 orteqeve në rrugën nacionale Bëbështic Dart ka bllokuar për të paktën 4 orë kalimin e automjeteve. Tashmë aksi mund të kalohet vetëm me zinxhir pas ndryrjes së borpastrueseve që kanë liruar rrugën. Është një zonë domethënë që më herë era shumë të forta që vin nga lindja, aty tash i ka prezencë të borë 30 cm. 30 cm janë duke punuar mjetet rënda, nuk punon dot borpastruesja. Sipas drejtorit të rrugëve nacionale në Korçë, problemi është edhe aksi rrugor Qafqari-Leskovik, ku era ka hedhur trashësi të madhe të bore. Por edhe në aksin Voskop-Voskopoj, rruga mund të kalohet vetëm me zinxhir. Ndërkohë, për shkak të rreshjeve të borës në këtë qark, numërohen 5 komuna të bllokuara, si edhe të gjithë fshatrat e zonave malore. Por tashmë banorët kanë probleme me bazën ushqimore të baktive. Deri tani në të gjithë qarkun e Korçës, numërohen 960 kokë bakti të ngordhura, ndërkohë që familjet i përdornin ato kryesisht si mjet jetese. Problematike vazhdon të jetë situata edhe në qarkun e Kuksit në fshatrat e thellë që vijon të jenë të bllokuar. Ndërsa në Shkodër janë ende të bllokuara 7 komuna që po ndihmohen me ushqime nga ajri.